Dokumentari kushtuar 10 vjetori të ikjes nga jeta të aktorit Bekim Femiu do të jepet premier më 15 qershor, në ditën e largimit të aktorit nga kjo botë. Ekipi i filmit dokumentar Bekim Femiu në një konferencë për media në Prishtinë tha se procesi realizimit të këtij dokumentari ka filluar në vitin 2016, por për shkak të mungesës së fondeve nuk është përfunduar deri tash. Skenaristi i dokumentarit, një erësh gazetari Fari Musliu, tha se dokumentari do të jetë i metrazhit të gjatë. Musliu shpreh i zhgënjur për faktin se qendra kinematografike e Kosovës i ka mbështetur 4 projekte të huaja, por jo edhe projektin për aktorin e njohur Bekim Femiu. Të shruhet një skenar për Bekim Femiu, shka ka qenë Bekimi i madh në çdo aspekt, edhe profesional, edhe njerëzor, edhe intelektual, edhe patriotik, nuk është lehtë. Mirë po, e kreva me që kom shruhet dhe monografin për Bekimin, jo më shëshru me Bekimin me vitet tëra, me dekada, me kom njoft bukur mirë, dhe skenarin edhe regjisori dhe njërës tjere kom njërësu si të mirë, sukseshëm edhe komplet mërtet. Problem tjetër ishte, skepticizmi imi ishte të ana materiale, sepse të realizohet një film i tillë, Valmiri nuk e tha, po është një film bukur i komplikum, jo thonë të drejten, dhe kërkon një angazhim të madhë, mirë po dëshira jonë, përkushtimi jonë dhe vendosmëria jonë që të realizim këtë film, ndoshtë do t'i të i kalit gjithë të barjera, do t'i përmysë. Dërsa regjisori dokumentarit Bekim Femiu, Valmir Tertini, tha se për realizimin e këti dokumentari ka ndimuar qendra kinematografike e Shqipërisë. Nga viti 2016, e nisëm pra skenari, që plotësisht është marë Fari Musliu me skenarin, edhe nga viti 2017-2018 edhe me intenzivisht punum. Në vitin 2019 aplikojmë në qendër kinematografike në Kosovë dhe nuk fitojmë, por gjatë kësaj kohë ne kemi pas hapsirë me apliku edhe në për qendrat e tjera, si që është përshemë qendra kombëtare kinematografisë në Shqipëri, e cila në ka sponsorizu filmi. Po ta sponsorizon të Kosova dhe ishte me mirë, se tash dhe ishim në hap tjetër, do me thonë, ne vetë që kemi fillu gjërimet, të cilat ka njës nga mesi i mujtë që shkaj, kemi, do me thonë, skenari, po përmbushet ashtu si që shkru, për këto jemi krenar, gjërimet ka njës në Beograd, për të vazhdu në vendlindjen e Bekimit në Sarajevë. Enjoy the music, darling. Enjoy the music. When I have the note. Ndryshe, Bekim Femiu është aktori i parë shqiptar që ka luajtur me sukses në filma gjatë kohës së ish Jugosllavisë, ndër rolet më të njohura të tij janë Prova Speciale, Odisea, Aventurieri, Rruga, Vitet e Nxehta, Dezertori, e të cilat përmenden si kryevepra. Maybe someday.